in centro che si occupa Massimiliano principalmente di Stumpo, programues nga Italia, jeton prej 4 vitesh në Shqipëri. Për më thënë, ai rrëfen se si e mori vendimin për t'u zhvendosur nga Kalabria në Tiranë. Sono arrivato in Albania perché lavoro in una grande. Kam ardhur në Shqipëri sepse punoj në një ndërmarrje të madhe italiane. Kishim nevojë të eksploronim tregun jashtë Italisë dhe për ne Shqipëria ka qenë gjithmonë një port drejt Ballkanit, duke parë edhe lidhjen e ngushtë me rajonin. Kompania më ndodhet në Kalabri, por nevoja për zgjerim na bëri të hedhim syt drejt Tiranës. Nërsa tregon si arriti të marrë lejen e qëndrimit, Stumpo flet edhe për jetesën që i ka ofruar Shqipëria. Lejen e qëndrimit e mora me arsyetimin për punësim. Procedurat zgjasin, por që të jemi sinqert, isha me pak fat sepse pritja më rezultoi shumë e shkurtër, ndryshe nga bashkombastëmit që kanë pritur për muaj apo vite. Shqipëria ngjan shumë me vendin tim, njerëzit janë shumë të ngrohtë, sidomos me të huajt, këtu mund të jetosh mirë. Sigurisht që e ndjej edhe unë vështirësinë ekonomike të shkaktuar nga inflacioni, por është një problem global. Por Stumpo nuk është i vetmi italian që ka zgjedhur Shqipërinë për të jetuar. Ministria e Brendshme zbulon për MCN se në vitin 2022, mbi 2900 italian figurojnë si rezident në Tiranë, duke shënuar një rritje me 26.9% krahasuar me vitin 2021. Ndërkohë në total, numri të huajve me leje qëndrimi në Shqipëri është rritur me 21.6% në vitin 2022, ndryshe nga raportet e viteve të shkuara edhe numri aplikimeve ka pasur por rritje. Në fund të vitit 2022, numri i të huajve me leje qëndrimi në Shqipëri rezultoi 18.151 banorë. Numri i aplikimeve për leje qëndrimi në Shqipëri në vitin 2022 është 10.127 aplikime, duke shënuar një rritje me 11.2% krahasuar me vitin 2021. Këto kërkesa, sipas Ministrisë së Brendshme, kanë dalë përtej parashikimeve dhe ka lindur nevoja që procedurat për këtë shërbim të kalojnë përkohësisht në portalin qeveritar i Albania. Për ekspertin e punësimit Erjon Muço, ky trend rritës vjen si shkak i numrit të punonjësve që vijnë nga vende në zhvillim dhe punojnë në kompanitë shqiptare. Në 2-3 vitet e fundit ka një interes të lartë të numrit të huajve, të cilët nuk vijnë me një nivel të lartë intelektual, profesional apo arsimor, por kryesisht të huaj, të cilët vijnë me arsim elementar deri në të mesëm. Pjesa tjetër është forcë punëtore, është krah pune që vjen kryesisht nga vendet të largëta, të cilët për nga mundësia që i ofrohet, diferenca në nivelin e pagës apo në nivelin ekonomik dhe standard jetesës mes vendeve nga vijnë dhe Shqipërisë është diferencë shumë e madhe, duke e bërë në këtë rast dhe pagën që marrin në Shqipëri dhe kushtet me të cilat përballen shumë atraktive dhe jo se për ta. Muço thekson se shtetasit e huaj të cilët kanë një përgatitje akademike të lartë, ndodh që zakonisht vinë me një bagazh financiar rezervë, që në Shqipëri bën të mundur të plotësojnë nevojat për një jetë sociale më të plotë sesa ajo në vendet ku jetojnë.